Lidhje ka Berisha, çfarë do të bënim? Ato të bësh politikanë madhe këtu. Ora. Vetëm as pushtetin. Ado pushtetin. Do pa kësh sof. Ti do bësh tu njeriu më qesharak. Ja do shoh. Ja do ta shikosh. Njeriu më qesharak do bësh tu. Do pa kësh sof. Të lutem se je dhe intelektuale. Ke mbaruar të mesmen për ndërtim. Ado pushtetin. Do pa kësh sof. Ne do të mallkosh njeriu tuaj të rojit gruaja në këtë mosh. Ado. Go fuck yourself. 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 Go fuck yourself.